Ju na thonin e fugareve, këti. Çfarë po bëjmë ne? Përshesh po ham. 10 vjet. Kshu po vjen keq që këto 4 vjet do hanë këto këtu poshtë, kolekton. Këto këtu mrapa. Edhe nuk kam, nuk do përdor as për terma bullizimi, as i gjë. Po e kuptoni që aq shumë keni hangër, aq shumë jeni pasuruar, aq shumë keni vjedhur, saqë një pjesë e politikanëve dimnë të lart, kërcet unaza stomakut shkret, për të vënë ke plastika, ke doktorat më të mirë, nga gjithë krahët, të dy krahët, jo vetëm nga krahu këtu, nga të dy krahët. Se aq shumë hanë, aq shumë vjedhim, ne s'ka ku të çojmë paratë pasaj edhe deformojmë edhe gjëra të tjera pasaj. Para ulin çik dozën. Ulin çik sa gjunaf.